Ditë neve pozicionet. Edhe tash haj, thëkja ati, gjuj këtu, jajp ke direktivat, jajp ke koordinatat, haj e gjunt predhën e parë, predha parë zakonisht e huqë, mas në kjo jajp korrigjimin gjuj 200 ma majtas, 100 metra ma poshtë, për me godit me dytë. Unë e nonën tjetër, e kisha për detyr me marrë vesh ku karoqa e predhë, me marrë vesh kushen që ata ushtarqen, 100 metra majtas, 200 metra ma poshtë, mi lajmru ata, mi u thonë runë, nëse që tash e dyta komiro. E është qashtje, 45, dhe 1 minute 15, kohë i kisha une me marrë vesh keq ata, mi au kalzu atyne, mi u thonë, mi paralajmru ata, që mu largu ata, mos më vro. A kanë qenë gjitha këto informacione funksionale, a ka ndodhë dërsa ndonjëherë, edhe pse ke pas informatën të mos kitë kohë mjaftushme, për me realizu dhe më thonë veprime në kohë të duhur? Për fatë mirë, nuk ka nashta dhe s'ku mujtë me jetë, po për fatë mirë edhe ajo prela dytja ka huqë. Shtu që nuk e dina e rast që... Jetë funksional. Ajo kujtohë ndonjë që... Ka ndodhë pletë rast. Ka qenë rast në dështë... Që si rastet vëzhguzve ka ndodhë shumë shpetë. Tëtë mi abo atina që pi hup lidhja. Dhe e kërja niske me folë, unë me qatot nërbërime, e përisha më dohë asit që për... E nalësha, kur fëllkjaj i artilleris, unë e se prekësha, a e thëjke së pëtni, i thuj e prapë, kërë kërë janë niske me folë prapë, unë dashke bashkë sa heraj fëllke me shtyt, lët, mi anallë fjallën, po mos më vrejtë që na pja bojmë që ato. A i tjetëri i thëjke, hej, si jom tytnija, dhe në fëllë ndro pozicionin, s'ki vala, dhe në ndro pozicionin, edhe qashtu një gjysore, 45 minuta, e t'ju djersit, se u dashke ta mënëmja që lukur fletaj, derja ju të rëshë. Do me thonë, e nalëm një farë beteje, ka ndohë si sanë. Të këthejme të një pjesë jetër që sigurisht është më edhimshme, humbja e shove në këtë beteje. Me të vërtit është diçka që pobesoj duke qenë se ju kini pas harmonie dhe vlazrime zvete, do me thonë, 114 ushtarë kanë humbur jetën e tëre në këtë beti. Si përjetoni të ju këto humbje të shukve tuaj, të ushtarëve të UÇK-s? A mund të ndoshta tani ta kujtoni ndo një gjarje që me dëvërtit ju ka prekur thellë, ju ka thyrë edhe zamrë, ndoshta dhe këni përjetuar me dëvërtit keq, që ndoshta dhe ka humbur atë vullnetin për të vazhduar? Ose për jetim kuarin, ose ndo një shoku të jetë. Njën tri raste që pi thëmë të tri atë shpetë. Unë kom rri natën kërëvra Agim Ramadani. Nuk këm ditë asë ku këm ardhë, asë që pëndodhë. Brenga ma e madhe që atëherë, kur kom hi, ata tash edhe ishin të lefosën që vra, edhe ishin të mërzitur, në nështë disha asë kushjën, asë disi një sharruftën, asë sali qekën, asë antën gjunën, i denë se kisha kushjën këta njerës. Kujtu në ftyrat e ty në herën e parë, ku i kom pa edhe, ku nga pa të vetë kushje në jo, mund pa të nëzirë për i dhome me njerë. Po që atëherë kom kuptu, që pa ndodhë, se unë se kom ditë asë kushur Agim Ramadani, që pa ndodhë edhe sojën më nuk ta, qëfar punet mrekullushme kam bo këta me majtë moralin nalt, se Agimi ka qenë qasi figure, që frika ma madhe ka qenë humbja e tina, a ka me ullë moralin për me hu betejen. Dhe qaqë mirë e ka në thejshë tjertë. Fatkecish, sali që ku një avë ma vonë u patë vra, patë rastis, një avë ditë me njoftë atë njeri. A njeri u që kem 5, dilë kem betej, u këthej kem 8 mramjes, u lë kem laptop, e shruj ke raportin, lidhë kem me telefon satelitor, e që kem e email, e kap ke telefonin, po flasim ka 10, 11, 12, e jepke, e ledzojke qatë raport një radios Zëri Populli dhe Voice of America, nuk e di cilës, ja diktojke krejt raportin që ka ndodhë qatë dit, dikun ka 2 bike me flajt, u që kem 5, dil kem betej, edhe krejt qatë punë e bëjke. Një njeri që ka qenë, do më thonë Agimi, ka qenë shpirti i brigadës, edhe këta mas një qatë shpirti kam për cilë. Fatkecisht, Sali Qeku vra me njerë mas ti, një avë ma vonë, edhe kanë qenë dy goditje shumë të fuqishme që kanë dodhë. Edhe është një me për më shudi qysh e këna vazhdu krej që ato. Unë Agime se kom njoftë, po unë mu mdoke që e kom njoftë ta një jetën. Qa shumë kam folë për to. Qa që e kanë shpënda frimën e ti, të Sali Qekut,
edhe fatkecisht Gjemal Feto, që më kujtohet i cili, unë kom qenë njeri fundit me cilin ka folë, se erë që ato i murë një burek, erë të na i murë do pajisje, do radiolidhje, u furnizua me bateria, me do tela, edhe shkun në një mision vëzhgimi, për cilit su këthymo. Kanë qenë momente shumë trona, kanë qenë momente zemërthyse. Por që në luft, e kupton që ti dush që ato me përbalu, ty s'ki koha s'mu mërzit. Po, gjithë dhe të një vetë. Sa në ndodhen, qa shpejt, s'ki koha mu mërzit, që ajo ty masin të motivojke, dhe ma shumë t'jepke zjarëme dhe ma shumë për me shumë tutje luftën. Deri mu në funda, i daja jam o plagos, jovën e fundit luftës, kërë më thanë, tash më ledhen ata ka dolli me marrë me të mi, e tha, fisa, doja o plagos, unë e vesh, a gjallë, po, okej, vazhdojmë. Duke pas parasysh ka keni përjetu u plagos, e dojnë ta e du, po, unë e disha që edhe aj, që ashtu kishve pru, edhe aj e ka dit që, vesh a gjallë, me rëndësi që është gjallë, vazhdojmë, vazhdojmë, s'kim ko. Gjithashtu të Serbia e ka pranuar edhe hapur që ka pësuar humbje të mëdha në koshare.